I thosh edhe Sala sot. Më shpijë stresin e këtë mirë dat. Qesh Sala me lot me shni. O shmer me thot kjo Sala. O Sala e tu marrë për nusit ashtë da kropt. E të dak se kajt kore, kajt kuqka janë i thash. A i thash mirë me shpijë me skenën. Kajt kuqka janë me i thashë. Ha me të vërtetin i thashë. Qa janë të e martë vijaj dhe me kjo? Pa e se kot. As në ojës ka përda martë vijaj me qa. As njani. As krevi, as kërkushë. Janë bëhat akord me qaj ty, thët, qa din këta për ty shisijet, i thët njani. Doli, doli, thët fajri. E, mirë, a i thot, se po rri vetëm sa të majtë për ju, pa din për zotën, se do flej, por nejta për ju, por rri pak në fund. Shumë mirë. Ndarë këtë fajri, sa bëjmë të amam, thë Jakob, se s'kena fjetë gjumë të shimë. Si fajt, si, akoma se kena angrë korin, si, me lotë. E bojmë ati, ati, jo, nuk është live, thët, pa mërë, okej, okay, zemra. E, rrëfë që porri për neve, për zotën, nuk e di,